Stina e reshjeve rikthen frikën e rëshqitjeve masive të dherave në zonën e Curilave. Masat e marra nga institucionet përgjegjëse për parandalimin e këtij rreziku janë të pamjaftueshme për të frenuar fenomenin e erozionit. Prefekti I qarku Durrës Roland Xhelilaj deklaron se mbetet në bisedime me bashkinë e qytetit për mënyrën se si do të ndërhyet për rehabilitimin e zonës, me qëllim që situata e një viti më parë të mos përsëritet. Ne diçka kemi nisur të ndërhyjmë, por janë ndërhyrje të vogla, të cilat nuk janë të tilla që mund të bëjnë, si thua, të konsiderojnë që mund të zgjidhin probleme. Ministri I Mjedisit Lefter Koka pak javë më parë deklaroi nga Durrësi se do të zbatojë një projekt që sipas tij do të jepte fund fenomenit të erozionit në Kodër Vilën. Madje Koka tha se pranvera e vitit të ardhshëm do ta gjente zonën të rehabilituar. Por ndryshe nga ministri Koka, prefekti Xhelilaj tregohet skeptik për vënien në zbatim të projektit në një kohë kaq të shkurtër. Sipas tij, përveç fondeve të shumta, rehabilitimi I zonës së Kodër Vilës dhe Curilave kërkon kohën e duhur. Plan ka, projekte ka, duhen fondet më dha, përbën një nga detyrat e rëndësishme që bashkia Durrësi po e ndjek me prioritet. Ne do ta bëjmë publik në momentin kur ky projekt marri zhvillimin e tij. Është një problem I cili nuk zgjidhet lehtë, kërkon investime të mëdha dhe është në fokusin e vëmendjes të bashkisë dhe të prefekturës. Ndryshe nga deklarata e prefektit, I cili pohon se po kryen ndërhyrje të vogla, pamjet e filmuara tregojnë më së miri se si vazhdon të shkatërrohet një nga zonat më të bukura të qytetit. Pemët që dikur mbulonin gjithë shpatin e Kodrës dhe evitonin erozionin, nuk mund të ndihmojnë më, sepse janë prerë prej vitesh. Dherat sot zënë një pjesë të rrugës së Curilave, ndërsa në kohë me reshje bllokojnë tërësisht njërin katë të rrugës. Nëse nuk ndërhyet urgjentisht, nuk do të jetë e largë dita që një pjesë e dherave të Kodrës të përfundojnë tek lokalet buzë rrugës, madje deri në det.